Na fakt e dëgjojnë këtë që ju po e thoni tani se mund të ketë ndonjë marrëveshje midis Netanyahut dhe Hamasit, është thënë, po thuhet, me të drejtë e shtroni këtë pyetje, aludoni në këtë. Megjithatë, unë besoj se as përse afërmi nuk mund të qëndroj, nuk mund të jetë e vërtet ndonjë marrëveshje sekrete, qoftë edhe e hapur midis Netanyahut dhe Hamasit. Pse preashtoni? Marrëveshja e arritur, apo në fakt nuk është marrëveshje, por Hamasi i pranon kushtet dhe propozimet e grupës ndërmjetësuese, Katari, Egjipti dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'i pranuar disa pika në mënyrë që të ndalet lufta. Problemi kryesor është në administratën e Netanyahut, e më saktësisht në Benjamin Netanyahun. Qëllimi i tij kryesor, të cilin e kemi shprehur më shumë se njëherë, është largimi i përjetshëm i palestinezve nga Gaza për ta shndruar Gazën në një hapësirë teje strategjike për të ardhur